Aksidenti i trenave në Larisa, Greqia paralizohet nga protestat, fillojnë arrestimet e para. Protestat masive kanë përfshirë Greqin pas tragjedisë në Tempi, Larisa, ku dy trena u përplasën dhe 57 persona mbetën viktima. Pjesëmarrja ka qenë e madhe në protestën e Athinës, vlerësohet se 25.000 protestues janë në Sintagma dhe Pane Septimo dhe 5.000 të tjerë në Klath Monos. Slogani qendror i protestës ishte kur më dhe më merë kur të mbërish. Deri tani, policia ka proceduar me 15 rekrutime nga grumbullimet në qendër të Athinës. Sipas policisë, gjatë kontrolleve është konstatuar se të arrestuarit kishin ndër të tjera mjete tymuese dhe kapuç. Të 15 personat u dërguan në komisariate. Përveç Athinës, tubime dhe marshime protesta janë planifikuar dhe në qytete të tjera të vendit. Në Larisa, mobilizimet u drejtuan nga të rinjtë. Një turm njerëzish janë mbledhur në sheshin qendror duke u kërkuar dënimin autorëve të aksidentit në Tempi.